Procesi i dorëzimit vullnetar të armëve vijon në të gjithë vendin. Këtë martë, ministri i Brendshëm është ndalur në papërt e Elbasanit. Sajmir Tahiri ripërsëriti thirrjen që të gjithë ata që kanë armë ose municione, do të dorëzojnë ato punonjësve të policisë së shtetit. Armët sjellin vetëm keq, nuk i duhen njerëzit. Mbi të gjitha për ata të rinj që janë aty mbrapa. Ju që jeni prindër dhe keni fëmijë, mendoni për ata. Përsa ju që jeni të rinj, bindni prindrit tuaj, bindni familjarët tuaj, ti dorëzojnë të gjithë armët. Ministri i Brendshëm theksoi se procesi i dorëzimit të armëve i shërben dhe zhvillimit të ekonomisë së vendit. Shqipëria me më shumë siguri është pa armë. Shqipëria me një ekonomi më të shëndosh është pa armë. Shqipëria juaj e të rinjve duhet të jetë pa armë. Ndaj hajde punojmë gjithë bashkë për të bërë Shqipërinë që duam. Deri më 30 prill të vitit 2017, gjithë ata të cilët kanë armë në shtëpi mund ta dorëzojnë vullnetarisht dhe nuk do të ndiqen penalisht.